Para disa vite, shtregu i gjithë së gjallë në Kukës ishte i mbushur. Çdo të diel, banorët e këtyre zonave shisnin e blinin bagëti. Por fundjavën që lan pas, vetëm disa krerë ndodheshin në këtë treg. Blegtorët nga Hasi dhe Kuksi thonë se mungesa e fuqisë blerëse dhe emigrimi masiv i të rinjve kanë bërë që ata të ulin ndjeshëm numrin e bagëtive. Kanë i krini e shtretit, nuk ka më. Ska dhe këshirë? Jo, kanë i korbet ketë. Nuk ka bagëti mjë përgjesh për rrimit. Po pse ska? Pse ska se ka ra popli. Ketë intelektual kanë i, ketë me shkollë kanë i, kanë i në Gjermani, kanë i kanë i, edhe për që atë venë. Me në fjallë, ismet në vabën të rritë, nuk vabën të vjetë, të vabën më shajeme. Edhe pse produktet e mishit të zonës së Kuksit janë me cilësi të lartë për shkak të pozitës geografike, duket se në këto anë nuk do të ketë më bagëti. Pak, këtëre, kërgjë, pak. Se? Pse s'ka shqitje s'ka. Shqitje s'ka. Njëzit s'ka të pare me morë, kërgjë oj, që e shtrek e shqit vetë, asti i sen s'ka. Numër bëktive ka rakit. Nuk ka pare. Se? Ka maru se s'ka popli lek. Ligji për shërbimin veterinar përcakton se në hyrje të tregut të gjithë së gjallë duhet të ketë edhe një punonjës i cili kontrolon certifikatat dhe kryen regjistrimet, por një shërbim i tillë mungon.